Përshëndetje miqtë dashur, mirë se erdhët në muaj gjuhës me xhirin. Çka kemi përgatitur sot është një recetë pak më e lehtë, më shumë kremoze, që kemi më vendosur në gota. Do të përgatisim kremën e vanillës si dhe frutat të cilat i kam vendosur për vlim. Janë fruta të ngrira të malit, që unë do t'i shfrytëzoj sot për pjesën e dekorit sipër lart. Çka është e veçantë e kësaj kreme është kjo bukuroshja këtu. Është qia vanilës apo shkopi vanile, që është shumë e rrallë në u gjetë, mirë po tani në Kosovë mundeni me siguru në shumë vende. Po e vendosi, dallimi prej kremës të vanilës që kemi pregatitur në emisionet më herët, është që kësaj rrave kemi me kombinu qumshtin dhe panën, si dhe një pjesë të panës po e lo me përzi një shestën me të kuqen e vezve dhe sheqer. E vendosim qumshtin dhe panën që të nxehët, jo të vloj plotësisht, sheqerin, si dhe të kuqet e vezë. Po i ndojmë një nga një. Kemi kremën me vendos mundeni, unë sot kom marrë edhe biskota të bluara, të cilat do t'ja vendosi kremës në fund dhe në mes. Të bardhat e vezve të cilat po na mbesin në pjatë, mundeni me i rujt në frigorifer deri në 7 ditë dhe të përdorën për peta të ndryshme. Si petë Noel, një ndër peta që i kemi pregaditur më herët në emisionin tonë, ose mund të pregadisni me ringue, edhe ato i kemi pregaditur në emision. Keni shumë loj-loj shmëri të recetave që mundeni me i pregatit, vetëm hyni në kanalin ton në YouTube në muaj të gjuhës me xhirin dhe i siguroni të gjitha recetat. E fundit, ju tregova si çdo emision, do të thonë shpëtimi i kuzhinës është bura jonë, kështu që i përzim vezët me sheqer dhe me pana, me tel të dorës. Kësaj mase, tani do t'ja shtojmë sasin e një shestës. Përzim gradualisht. Kemi me shtu shijen e apo ekstraktin e vanilës. Sësi e përdorim, ta një spjegoj, vetëm t'i largoj frutat po indalim. Qumshti është gati për vlim, qumshti me dhe pana është në dherë. Tani, e prim në mes. Dhe e hapim kështu dhe janë zirën për pjesën e zezë që e ka mes kështu. Këtë shkopin mundeni me vendos në një tegël, e mbushni me sheqer dhe vendosni brenda në mes të sheqerit në mënyrë që t'jep aromë fantastike. Tani, e përzim mirë, e nalim nxehtësinë në tre, e pas tani i kthejmë të gjithë kremën përzirje dhe e përzim deri sa të troshet. Me tel të dorës. E kam ullë shumë, kështu që po ja rriti pak nxehtësinë. Çka është e veçantë e shkopit të vanilës është që ja jep përpas një aromë fantastike që jep edhe komplet shijen e kremës e ndron. Është shumë më e shijshme. Deri sa fillon me marrë pak vuajl, unë po i përgatis gotat. E përzim që mos na kapet. Saherë që të pregatisim kremën e vanilës, kur i përzim të kuqet e vezëve me një sheste, sigurohoni që pjesa e nxehtë e qumshtit të kthehet tek vezët dhe jo vezët në tenxhere për arsye se shumë lehtë mund të kapen dhe pastaj të pjekët veza. E vendosim një sasi të vogël të biskotave të bluara.
për shkak që është nxehtësia më e ulët. Për kjo është arsyeja pse troshet krema më ngadalë. Nëse jeni për ngutë, mundeni edhe mi arrit nxehtësinë, mirë po duhet ta keni parasysh që mundet krema me unë gjitë shumë shpejt. Frutat i kemi gati. Tu i kryni që në punë dhe sa të zihet krema. Qëta është për shembull me pas një asistent, kishë me qenë shumë mirë, si kur shqeren edhe mi kryna punë tjera, po ja që kësaj kreme duhet me i nejt. Ofer dhe i risotë të troshet. Krema është forcu, pas një përzirje 15 minutash, pasi që e kemi pas në temperaturë të ullët, dhe tani mbushim gotat. Ndoshta po ja shihni këto pikat e vogla të zeza, fantastike. Sa si të vogël të frutave. Pak biskot. Dhe prap krem. Për dekor i vendosim frutat malit, të cilat kemi përgatitur. Kjo është gota të cilën sot e përgatitëm për ju, shumë e shijshme. Unë po vazhdoj me përgatitjen tjetrën, po shpresoj që kam ju pëlqyer. Për recetën, tutorialin e gramosh, na ndihni në muaj gjusë me gjeri në kanalin tonë të YouTube-it. Faleminderit.